Media duhet të krijojë një klimë më të mirë për komunitetin e homoseksualëve. Pas aktiviteteve në kuadër të ditës botërore të LGBT-ve dhe së fundmi konferencës kundër dhunës ndaj tyre, kreu i Institutit të Medias ka theksuar rolin e veçantë të medias në raport me homoseksualët dhe publikun. Kohët e fundit media ka folur shumë për komunitetin LGTB. Është gjë e mirë që në televizion dhe në shtypin e shkruar janë pasqyruar aktivitetet e këtij komuniteti. Megjithatë, unë mendoj se duhet të krijohet një mjedis më i mirë mes medias dhe LGTB-s. Jo gjithmonë media duhet jetë në pozitë të rehatshme të thotë atë që thonë të tjerët. Njoftimi i parë për media nga komuniteti gay në Shqipëri ka qenë në vitin 2009, duke vlerësuar por dhe kritikuar në disa raste qëndrimin e medias ndaj homoseksualëve. Përfaqësues të shoqatave pro-LGBT kanë kërkuar mbështetjen e saj. Krerët e shoqatave të homoseksualëve kanë denoncuar homofobinë e theksuar të disa politikanëve shqiptar. Komuniteti homoseksualëve do të ketë një faqe të saj, të quajtur Historia ime. Çdo individ që do të tregojë historinë e tij apo shkeljen e të drejtave mund ta publikojë online.